Kam bërritur në portin e Durrësit kroqera e parë për këtë vit, duke hapur kështu sezonin e vizitave të turistëve të huaj. Kroqera kam bërritur mëngjesin e sotëm në Durrës, ndërkohë që mbrëm ishte nisur nga ishulli Korfuzit në Greqi. Ajo ka sjell 134 turistë francezë, të cilët kanë zbritur në Durrës për të vizituar qendrat më të rëndësishme kulturore dhe historike të zonës. Kjo kroqerë është pjesë e një itinerari që prek të gjithë vendet e pellgut të Adriatikut dhe Jonit, duke ndaluar në Greqi, Maltëzi, Kroaci dhe padyshim edhe në portet e brigjeve shqiptare. Kroqera me gjatësi 111 metra dhe me flamur belg do të ankorohet në Durrës edhe 7 herë të tjera, duke e kthyer kështu bregdetin ton në një prej ndalesave të saj të zakonshme. Pranë autoritetit portual të Durrësit mësohet se deri tani është njoftuar mbërritja më shumë se 25 kroqerave dhe velierave turistike të ndryshme.